Mirëmbrëma, po takojmë bashkë edhe këtë diel përmes emisionit Porta në Radiotelevizionin e Kosovës. Tetori është muaji i ndërgjecimit për kancerin e gjirit dhe duke marrë shkas nga kjo, ne sot do të ndalimi te kjo temë e do të flasim për ngritjen e vedijes së grave për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Një rrëfim shumë motivues do ta dëgjojmë nga zonja Violeta Pirana, e cila u trajtua nga kanceri i gjirit. Rrëfimi i saj vjen për t'i motivuar edhe shumë gra të tjera të cilat janë në luftë me kancerin e gjirit. Kam kënaqësinë që ta prezantoj më një herë. Mirë se erdhe zonja Violeta. Po ashtu kemi doktorin Beharaci, onkolog. Mirë se erdhe doktor. Faleminderit për ftesën, mirë se vini. Atëherë, momenti që flasim ose dëgjojmë fjalën kancer, me njëherë mendja jonë shkon tek ajo se pse nga vjen ajo, pse shfaqet, çfarë shkakton, pse na atakoi neve. Kanceri, këto mund të themi këto dy të katat e fundit, është bërë një ndër sëmundjet më sfiduese për shoqërinë dhe për të gjithë njerëzimin. Në tani me që metodat dhe mjekësia ka përparuar shumë, është rritur edhe vetëdijësimi i njerëzve dhe kjo ndoshta është arsye që tash ne përballemi ose sfidohemi me të. Si term normalisht që tingëllon jo mirë dhe jo këndshëm, mirë po kjo nuk nënkupton që edhe ne kur përballemi me një sëmundje të caktuar me një kancer, që neve tash të gjithçka ka marr fund, do të thonë jeta ka marr fund. Sepse nëse ne bëjmë kontrolla të rregullta, nëse ne kemi një kujdes shëndetësor me të mirë, me të rregullt, dhe nëse ne kujdesemi për vetveten dhe për shoqërinë, zbulimi i hershëm, edhe pse mund të zbulohet, edhe pse ne mund të përballemi me të, është një sfidë shumë e lehtë dhe është një sfidë që te kalohet shumë lehtë. Do të thonë, e gjithë problematika asaj, e gjithë problematika e termit është si ballafaqohemi ne dhe në cilën fazë ballafaqohemi ne. Më thonë, nëse ne kujdesemi, kur e zbulojmë, nëse ne kujdesemi dhe nëse ne bëjmë kontrolla të rregullta dhe e parandalojmë, kjo normalisht nuk të vijë deri te përballja. Po edhe nëse ne përballemi me të dhe e zbulojmë në fazat e hershme, e mira është që do ta kalojmë shumë lehtë dhe është një sfidë relativisht e përballueshme në fazën. Doktor, po flasim, meqense thashën edhe në prezantim, është muaji tetor është për ndërgjecimin e kancerit gjirit, ndërsa dita botërore kundër kancerit është në shkurt. Andaj ne po fokusohemi vetëm tek kanceri i gjirit. Cilat janë ato simptomat e para që neve ndoshta mund na alarmojnë që ne duhet patjetër të drejtohemi tek doktori tekniku. Këto janë ai fokusi jon, të cilët ne mundohemi që t'i transmetojmë tek shoqëria jonë, tek motrat tona, tek nëna tona, që të bëjnë kontrollat e rregullta. Një ndër shenjat ose simptomat, do të thoja, më të shpeshta që janë, është dhimbje një gji, është një gung e rritur, një tumefakt që quhet në mjekësi, në gjuhën popullore ne themi një gung, mund të jetë një rrjedhje ose një sekresion nga gjiri, mund të jetë një skuqje rreth gjirit, rreth rrekurës, edhe mund të jenë në një fazë paksa më të avancuar shenjat e ajtjes që i themi ne në aksil ose në sqetull, dhimbje, një parahati, edhe këtu jenë ato paka shumë ato simptomat me të shpeshta të cilet e detyrojnë individin, këtë rast e detyrojnë person, gruan, që të shkoj dhe të bëj një ekzaminim. Doktore, janë simptomat e njëjta tek të gjitha gruat? A ka ndonjëherë që ndoshta jep simptom shumë vonë edhe kanceri mund të jetë në një stazë pak më të avancuar? Po. Normalisht simptomat po dallojnë, ka dallime prej moshës, mandej ka dallime pak a shumë edhe prej zhvillimit të vet individit, vet femrës në përfazat në të cilat ka kaluar. Megjithatë janë të përgjithshme. Shenjat dhe simptomat pak a shumë janë të përgjithshme. Kështu që ajo që ka mundet, si të themi ne, të përzihet, është problematika moshës 45-50 vjeç, koha e menopauzës, kur shenjat dhe simptomat nga njerë mund të ngatrohen me çrregullimet hormonale të cilat ndodhin në organizëm, dhe tek aty mund të ketë dyshime që mos jetë kjo ose mos e kam këtë për shkak të rregullimit, dyshime të cilat edhe ne mund t'i kemi derisa të bëjmë ekzaminime. Mirë po, në përgjithësi, shenjat dhe simptomat janë parafërsisht ato të cilat i përmendëm.
Zonja Violeta, thashe dhe në prezantim, ju sot jeni në këtë studio për t'i motivuar dhe për t'ju dhënë vullnet të gjitha atyre grave cilat janë në luftë me kancerin. Ju nuk e keni fshehur, nuk e keni mbajtë të fshet, gjithmonë keni folur për përvojën tuaj, për trajtimin tuaj. Në fakt, sa ka qenë vështirë të luftosh edhe t'i dalësh ballë një smundje siç është kanceri? Po, në vetë faktin se ti kur diagnostifikosh me një smundje të tillë që quhet kancer, dhe neve kancerin e trajtojmë si vdekje pruse, të cilën më nuk duhet të mendojmë në atë mënyrë, sepse fjala kancer nuk do të thotë më vdekje. Se atë që është investuar për smundjen e kancerit të gjirit, atë që janë zhvilluar metodat e mjekësisë, ilaçet e reja, sa që është e përballueshme çdo herë. Unë për veti mund të them se çdo vjet kam ba kontrola për pos një viti. Mm-hmm. Edhe prej kontrolës në kontrol kanë qenë një vit, vit që po, ke po, pas një vit, po, një vit nuk e kam ba kontrolën, ishte çështja se ishte një shi i madh binte edhe e kisha terminin nuk shkova. Mm-hmm. Edhe aty gabova, e pash që gabova. Doshta e kisha hetu pak ma heret, po kur e hetova, ishte diçka që mua më sinjalizoi se nuk është mirë. Çfarë simptomash? Një gung. Po kështu kishe simptomat të tjera? Jo. Simptomat të tjera nuk kam pasur, po ajo thjesht e kam vrejt në pasqyrë në banjo. Edhe kjo mu më ka shty që të shkoj të baj një mamografi në Prishtinë, dhe kure kam ba mamografin, të nesërmën është dashtë me e marë CD-në. Basi unë jam pri Prizrenit, në Prishtinë e kam ba, jam këthy në Prizren, dhe kam lanë dhe ndrin tim me shku me e marë, dhe ajo është mjek CD-në. Kure kam, kur ka shku, aj mjeku ka thonë, qka e ke ti këtë gru? Ka thonë, vjera ime, ka thonë, është 100% kancer. Dhe ajo s'ka ditë qysh tek, ka pas me dhanë CD-në autobusit, a i ka ardhë vetë. Vajza ime më deklaroj, tha, është nisur vigani për në Prizren me ta procedën, ta është që ka lidhje me ardhë me prut, po tha ajtë. Mm-hmm. Po a i në ndërko e ka fërflu nga dera CD-në, vetëm e vetëm mos me u balafaqu me mu, se ka ditë që une pys. Në fakt, është shumë e rëndësishme, Zonja Violeta, dhe si do të paraqitet problemi tek, ose si komentohet tek persona, apo jo? Po, është problemi se, për shembull, unë kam humbë besimin në fillim, sepse është më shefur nga unë. Ska ndasht me tregu mjeku, ska ndasht që është kancer. Unë kam kërku në telefon, nuk ka bisedu me mund telefon. Për çfarë arsye? Nuk e di, ka ardhë keq. Edhe unë kam qenë e shqetësume dhe kam kërku që kjo të shihet ku është tek, ashtë pile unë qeshem tash. Them, kur ka më bo incizimin, aty shkruan të BRC 5. Dhe unë u alarmova, thash, stadiumi 5. U qova shkova në shkupe dhe për i thoma saj mjekës, thash, qështu është stadiumi 5? Thot, jo, nuk është stadiumi 5, po, na, tha, për veti i kemi këto shenja. Po, pastaj. Edhe vërtet me biopsi u konstatu se duhet të bëhet operimi, u operova, pastaj filluan kemoterapit. Dhe në cilën shkallë ishte në fakt? Ishte në shkallën e dytë. Në shkallën e dytë. Po, po. Kështu kemoterapit i kam kalu, i kam pas 6 kemoterapi, 3 në fillim, pastaj rezatimin edhe përsëri 3. Ato të dytat kanë qenë pak më të rënda, normale dhe organizmi po dobësohet, imuniteti po. Nëse shohim përfundimin, unë jam ngrit në këmbë, i kam dhënë vetit një qëllim që si të më kryet terapia, unë do ta formoj një shoqat. Edhe këtu do të ndalemi, Zonja Violeta. Shoqata është shoqata Renesansa. Ju jeni në përkraje të gjitha atyre grave që janë të prekura nga kanceri i gjirit. Në fakt, cila është gjendja atyre shëndetësore dhe emocionale që ato e paraqesin? Tash, neve na defilojnë, ndoshta kemi në regjistër 500 më tepër pacienta prej vitit të themelimit.
Në çdo vjet neve humbim një numër të pacientave, për fat të keq. Edhe neve shofim se pacientët janë mjaft në moshat të reja që ata kohë. Ajo është shqetësuse, sepse kjo tregon se nuk janë të u kontrolu. Do më thonë, krejt duhet të vedison, të bëhen vet kontrola, që vet kontrolat dërgojnë të mjeku. Pastaj, si që tha edhe mjeku, çdo zbulim i hershëm është edhe parandalim i fatalitetit. O pse po ndodhë kjo? Pse, me qenë se tashmë dim që ka avancuar dhe teknologjia gjitha, dhe vendisimi mendoj që është pak më i madhë, pse të ndalim, pse më shkojmë bëjmë kontrola më të shpeshta? Japse, sepse, jo, edhe, por edhe është problemi se nuk kanë sigurime shëndetësore. Me pas sigurime shëndetësore, shumë ma shlirë shkon të mjeku. Po, sepse janë edhe të kushtushme. Kushtushme. Prandaj, është edhe pikërisht duhet ndërlidhen këtë që e përmend tek sigurimi. Çështja është se në këtë fazë, domethënë, për shembull në botën perëndimore, problematika qëndron në atë se kur zbulohet herët, fazat e hershme, kosto janë është me lirë dhe pacienti shpëtohet. Domethënë, këto dy gjëra shumë të rëndësishme. Domethënë, në një, te ke parandalu, në dy, dhe nëse është diagnostifiku, gjasat janë shumë të maja që janë një të stadën e hershëm. Që do të thotë, në të dyja fazat, në të dy situatat, gjithja shumë e mirë. Është me favorshme. Është me favorshme, është e mirë. Tek ne, dhe me tonë, të shoqëria shqiptare, duke mos e përjashtuar ndoshta edhe të gjithë nive, dhe nive si personal shëndetësor, gjithmonë jemi me të ndrojtur, do të thonë kënë aspektin shëndetësor, edukata shëndetësore jonë dënë me shumë punë, dënë me shumë angazhim, dhe pikërisht kjo është që duhet bëhet me shumë, do të thonë komunikimi me njerëz, përcjellja e mesazheve që të bëjmë vizita më të shpeshta, se kjo pastaj i jep të dyjat, do të thonë e parandalon, po edhe nëse diagnostifikohet diagnostikë fazë hershëm, dhe kjo është më e lehtë pastaj edhe për shoqërinë edhe për familjen, sepse po mjekohet smundja, po është kosto shumë e vogël. Po, doktor, po duam ndalë edhe tek zonja Violeta e përmendi edhe moshën e hershme, mosha e më e re, do të thotë. Pse mosha më e re, a ka ndonjë arsye mjekësore tjetër që e lidhni apo për çfarë arsye? Do të thon faktorët të cilët shkaktarët, do të thon të cilët sepse nuk ka një faktor të saktë, i themi kjo është që e shkakton. Po ka faktor të rrezikut, faktor të rrezikut të cilët ne i përmendme që jam. Jam për shembull nëse paraqitet menhar anë që i themi ose cikli menstrual për parë para moshës 11-12 vjeç, konsiderohet që janë faktor rreziku. Pastaj nenat të cilat bëhen në, do të thonë vajzat të cilat bëhen nena për herë të parë edhe moshën 30-35 vjeç. Do të thonë nëse lindin për herë të parë, fjala, janë faktor të rrezikut, nuk do të thotë që do të ndodh sigurisht. Pastaj atyre që zgjohet atë koha e menopauzës ose ciklit pas deri në moshën 55 vjeç, ata që konsumojnë alkool, duhani, ata që ekspozohen rrezatimit, faktorë të ambientit, domthonjë gjithë çita janë shkaktar. Tash në moshat e reja pse është fatmirësisht për shoqërinë tonë sepse ne kemi popullat në moshë tre më shumë, dhe kjo më ndej reflekton, kur kemi rast të reflekton në një, si me thonë, në një situatë pakanshme, sepse paraqitet, po kjo vjen edhe për shkakun që mosha e jonë, dhe më mosha popullata, së unë është mosh ma e madhe, dhe më popullata e është mosh me tre. Dhe këto, dhe pas ta jenë një, do të thëja edhe një këshil, kështu, një diqka që unë shqitsuse, e që një tendencë që vrejet në shoqërinë tonë është, se në këto moshat e reja, tash ti ka një tendencë se konsumimi i më shumë i duhanit. Është një prej arsyeve, po edhe konsumimi i duhanit. Themi një prej shkaktarëve që ne e konsiderojmë një prej rrezikut. Nuk do të thotë që kjo është një faktor determinus, po është një faktor, një shenjë e cila mandej rrit rrezikun për shfaqje. Për shfaqje, po. Edhe përdorimi ndoshta edhe substancave të tjera, të cilat në këto, sidomos këtë dekadën e fundit, mund të jetë shqetësuese. Kjo është në kuptimin shoqëror, institucional të gjithë, po këto mund të jenë ato të cilat indikacionet mund të na çojnë. Dhe normalisht numri ne është ajo që tha dhe Zoja dhe që i themi të gjithë, mungesa e sigurimeve, jo për arsyeën se njerëzit mund, po pikërisht kjo pse bëhet, pikërisht sepse kur njerëzit kanë sigurime, nuk hezitojnë të shkojnë. Në dy ka rekomandime, për shembull në Evropë,
gratë pas moshës 30 vjeç janë të detyrueshme që të shkojnë të bëjnë një EHTG dhe EHTG ginekologjike për të shmangur vetë. Domethënë, jo pse ndoshta kushtimisht i dhimbë se ta themi njeriu, po arsyeja pse bëhet është sepse në këtë fazë zbulohet hershëm, parandalohet edhe kosta janë shumë e lirë. Më e lirë, më e lirë. Do të thonë ke dy gjëra shumë pozitive. Momentin kur e keni kuptuar zonja Violeta, kanë qenë këto mendimet e tua, do thotë gjendja financiare, si do t'ja dalësh e gjitha këto? Normal, mas pari të godet buxhetin tënd. Për shembull, unë përpara kam dëgju që është një kosto shumë e madhe. Unë tash flas edhe kam shkru librin edhe kam botu. Sendi i parë që më ka shku mend, ku do t'i gjej unë 200.000 euro. Është bërë në fakt trajtimi aq? Ja, ja, kështë bërë. Pastaj, unë e pash që duhet sa ma parë të fillohet mjekimi, se qdo gja shkonte në regull. Duhet të vendosësh për mjekim, dyrë të hapen vetë vetë. Unë për fatë të mirë, kam pas mundësin me shku në Turqi, atje kam bo trajtimin. Po them, ka kushtu edhe lodhje. Për çfarë arsye shkuat në Turqi? Kam shku me marrë një mendim dhe jam lidh pastaj. Kanë bindë që atje duhet ta baj. Nuk e mendu që ti kryesh, do thot edhe operimin e gjitha këto në Kosovë? Jo, operimit kam kry në Shkup. Po, unë thash, sendi parë që më ka pengu, që nuk ka dasht mjeku me më tregu mua në fëtyrë. Më thonë, aty e kam humbë besimin. Më fliste ati kolegut, unë e ndisha në mikrofon që është kancer, unë e mersha telefonin, a i ma mbyllte telefonin. Më thonë, unë e u shgënjeva. Unë s'kam pas dëshirë kur gja të mshefet prej me. Dhe gjëja e parë, unë e kam gjurmu edhe unë e kam kuptu se sa të tjerët. Për shembull, ka qenë rasti kur është tregu burit tim, kanë thonë që në telefon, si t'ja komentojmë, si t'ja pështjelim Violetës disi që e ka kancer. Në fakt, kishe një huri më përpara, zonja Violeta, kishe një huri për këtë smundje, për kancerin e gjirit, kishe t'lexuar para prakesht? Shiqo, deri në atë moment, une e hezitoj që a kancerin e gjirit. Nuk e kisha në qef as me ndërgju, as me komentu, por kur ndodhi, kisha dëshirë që të kontaktoj me personat të cilët kanë kalu. A të ndimon kjo që dish sa më shumë në ato momente, apo të dish më pak dhe të bazohesh dhe të mbështetesh vetëm në ato se çfarë të rekomandon? Jo, duhet me ditë çdo gjë. Duhet me ditë se ti, kur të diagnostifikosh me kancer, ti je në një tunel pa dritë, ti dëshiron dritën me pa. Prandaj edhe duhesh me pas kontakt me mjekët, me bisedu, me dit me pyt. Mu për shembul në shoqat tash më brengos që edhe doktori shumë mirë duhet me dit se pacientët nuk janë të edukum në atë nivel që me shku me bisedu me doktori me pyt. Shumicën e rasteve nuk dim pytjet. Unë e kam në shoqat, thot pacienti me kancer të gjirit dhe me kancer të gjirit të avansuar. Dhe më thonë ato duhet me dit pacienti. Jo, qka po merë ti, po marë edhe unë. Me situatën. Po, sepse ndryshon sigurisht. Me qenë se përmendi zonja Violeta dhe këtë pjesën e mjekut saj, që është komunikimi, që ndoshta ka refuzu me ja tregu se qfar ka zonja Violeta. Në fakt, si duhet ju komunikohet pacientëve se janë të prekur me kancer? Shoqëria jonë është pak shoqëri që gjërat nga njerë në aspektin shëndetësor, kur janë gjëra jo të mira, jo të këndshme, i pranojmë disi me vështërsi. Kjo është për shumicën, për shti, në me thonë, për zonja në ndërgjemi, po, egziston një droj dhe një pranushmeri shumë jo e këndshme dhe aja pastaj edhe mjekun, sepse nuk është e litë për personin shëndetësor, për mjekun, që t'ja komunikosh dikuj që t'i thuash që ti përballesh me këtë. Mirë po, me gjithatë, kjo nuk ka amniston personelin shëndetësor, në këtë rast specialistën nëse mjekun, që ti t'i tregosh situatën reale që është. E tash, kjo këtu ka rëndësi mënyra se si ti duhet t'a gjesh që të komunikosh me ta. Mënyrën se si duhet e gjesh. Se pari, dhe me thonë, duhet t'i thuash që ti ka ardhur për një kontrol.
këtë rast për kancerin, për gjirit, dhe më të bësh një ekzaminim. Gjatë ekzaminimit, ne kemi vërejtur një problematik të cilën duhet të trajtojmë së bashku. Kjo problematik është, po besojmë që është shumë e letë, dhe që mendimin tane, më thonë, ti duhet në ndimosh neve, dhe neve me një urit tona profesionale duhet të kalojmë së bashku këtë. Edhe kjo është njëran e cila duhet, pa mendoj e praktikojnë të gjithë kolektë e mitë, të gjithë personalisht. E pranojnë të gjithë njëjë, doktor? Po, kjo është problematika, dhe mëse kjo shoqëria jonë nga njëherë edhe në neve me shumë është si, ta themi, si praktik e përditshmërisë që neve e hasmi, që familjarët tentojnë ata të marrin informatën të gjithat gjerat, për informimin e smundjes, stadin, ata t'ja tregojnë dhe në shumicë, jo në shumicën, por në kogja shumë raste, ndodhë që në thonë, doktor, mos i tregojnë. Në fakt, është më mirë me i tregu? Në situata reale, dhe me thonë, mjeku ka për detyrë që individit kjo është dhe me kartën i drejtat njërit, t'ja tregoj gjendjen. Po, kjo, normalisht, në tash prap popullata jonë, shushria jonë, kjo edukimi jonë shëndetësor dënë punë dhe dënë angazhin të gjithë duke filluar dhe nga një, që neve ti të mësomi që çfarëdo situatë shëndetësore të përballemi, të komunikojmë vetëm se njëra e komunikimit do të jetë njërë shumë e letë, shumë e komunikushme dhe shumë e pranushme, sepse në momentin që personi, pacientin këtë rast, e pranon informatën në mënyrë shumë të letë dhe shumë të besushme në raport me ty, kjo është edhe vërtetuar e pastaj, se te kalimi së mundi zëtjet me letë, shërimi ose mjekimi zëtjet shumë me letë. Po ka shumë rëndësi, dhe me thonë, edhe disponimi i komunikimit për herë të parë, këtë bëhatë. Dhe me thonë, kur ti i thua, ti kjo ardhë për këtu, e kemi një problematik, e cila problematik në do qëtë neve të zgjidhemi dalë ka dalë se bashku. Këtë problematik do të nëndimosh edhe ti, mua dhe unë do të ndimoj ty. Ti do të ndimosh mua, sepse do të mbesosh dhe ne do të akalujmë dhe unë me një urit e mija profesionalit. Do ndimoj ty, po. Zonja Violeta është operuar. Në fakt, me qenë se jemi edhe po flasim vetëm për kancerin e gjirit. Doktor, është gjithmonë zgjidhja operimi apo nëse zbulohet në fazat më të hershme edhe mund të ketë ndonjë formë tjetër të trajtimit? Po, dalojnë, dhe me thonë, tipet e ndryshme, format e ndryshme. Normalisht që të kanceri gjirit, në të rast, në shumicën e rastëve, dhe me thonë, po, trajtimi kirurgjik është që i themi në nëmbër një. Po, pas taj, e mira e gjithë kësaj është se kur është në stadin e hershëm, shumë të hershëm, dhe me thonë, ose të hershëm që i themi në, ka mundësi pas taj, më varsisht prej aty në parametrave të cilat në i kemi, përdurën për smundje, që të mos merë mjekim, kemi jo terapi të mos merësh, po të merë vetëm një lojt hormonoterapia, një lojt tablete, cila te kalohet shumë let dhe përbalohet me let. Në me thonë, kemë varët pri situata dhe pri stateve, jo gjithmonë. Po si standart është në mërë një. Po du më ndërë një. Shumë mirë, doktori, po fletë, po une kisha ashtu edhe diqka, se në gjatë komunikimit të diagnozës pacientit, mu po më duket e arsyshme që duhet me qenë aty edhe një psikolog. Se ai psikologu ma mirë e ndin personin, personalitetin e ti, edhe së bashku me komentu. Jo me mshefja nuk është. Po, sepse ne shumë po frigojme në fakt, shkojmë për analiza... Shkojmë për analiza dhe momentin edhe kur ja spjegoni në mënyrën cilët ju e spjeguat, me njëherë nga shkojnë akom kancer. Kjo është, dhe më thonë, e vetë mja pytje që ne bëjmë për qëfar dësë mundje që shkojmë ne për të kontroluar, për të bërë analiza, e kemi mendimin vetëm a është kancer. Nëse nuk është kancer, do të akalujmë pak më njëri. Kjo është edhe arsyja që ne du të punojmë me shumë që njerëzit të ju spjegojmë këtë mënyrë, dhe më thonë këtë term, të zbërthejmë në mënyrë, dhe të thëja unë me të letë në gjuhën popullore, që edhe kur e dëgjonë si term, e kupton që është diçka që trajtohet, sidomos dhe me thonë e fazat e hershme. Se kjo pastaj e ben shoqërinë me të letë, e ben komunikimin me të letë, dhe njerëzit nuk hezitojnë që të shkojnë të ben kontrola, sepse edhe nëse përballet me të, e kam me të qartë, po kam dëgju nga komunikimin, nga mjekët, nga personeli shëndetësor, nga të tjeret,
që është një smundje që menaxhohet dhe që por kur mungon kjo holka e komunikimit dhe shoqërore institucionale kështu, pastaj edhe njerëzit janë me të ndrujtur dhe hezitojnë dhe kjo e vështirëson pasaj punën. Po, zonja Violeta, me qenë se e përmendi psikologu, në fakt e ke ndje vetën që ke nevojë për një mbështetje psikologjike? Po, e ke kërkuar? Jo, nuk kam kërkuar, se kam qenë ankth, nuk kam ditë si të veproj, çka të veproj, si do të më zgjas, a do të jetoj, ka qenë pyetja ime në vetvete. Uf, çka më goditi mua, kur unë kam shumë plane. Po, smundja nuk të troket në derë, me thonë, a je gati se unë po të vijë, po. Me gjithat, unë pas kemoterapisë dytë, kam dhanë vetës një qëllime, dy qëllime, sepse unë e vrejta se jashtë shumë me rëndësi edhe e fuqizonin femnën, faktikisht pacientin e kancerit gjirit, shoqatat. Jashtë që dinë dhe doktori për çdo smundje edhe për migren kanë shoqat. Edhe në shoqat, ishtë palos edhe eksperiencat, i përvojat e të tjerëve, mësohet, mandej mban, motivon. Po, motivon. Edhe unë i dhash vetit, pa i than askujt, dhash zotit që të qom në kam, gjëja e parë, do të formoj një shoqat, që do t'i ndihmojmë këtyne grave, të fuqizojmë gratë, të flasin, të mos heshtin, sepse unë kam pa që dy paciente, njëna afër tjetrës, nuk kam folur. Të dyat kanë ditë njëna tjetrën, po s'kanë guxuar me muhabetin e kancerit të gjirit. Edhe gjëja e dytë kam dasht, se unë kam dy vajza, kam dasht me e lanë një dokument vajzave të mia, edhe kam shkrujt një ditar, edhe atë ditar e kam botu. Në mënyrë që ato ta kenë një dokument, ato kanë qenë me familjet e tyre, ndoshta tërë kohën s'kanë ditë në për çfar faza emocionale kaloj, në për çfar faza fizike kaloj, por kam lanë një libër që për pos vajzave të mija, por edhe pacientët tjerë të ledzojnë edhe të shofin se në për çka kalot, edhe sot jemi shumë doshë e mirë. Zonja Violeta, me qenë se përmend këtë që ndoshta nuk e do ashtë edhe me i ngarku, ndoshta dhe vajzat, me qenë se përmend që janë me familjet e tyre. Po, ato janë ngarku me njëherë nga po, diagnostifikimi po, im. Po, duke mos t'ja tregu në stop gjendjen tënde. Po, ato kam pas familjet e tyre, s'kanë mujtë gjithni po, me lonë punën. Po, sa ka qenë e dhe për ty që ta mbash po, brenda, që ta mbash po, vete dhe mos t'a dash me dikën tjetër po, që mos ta bësh ndjet keq, sepse ato momente që e kanë kuptu, sigurisht që e kanë bash ndje me ju, po ju ta ruani këtë pjesën dhe mos ti tregoni për çdo veprem apo për çdo ndryshim tuajën. Jo, kemi diskutu, por kanë qenë rastet, ndoshta edhe nuk kam diskutu as me shokun tim, gjendjen emocionale, po e kam shkru. Kur kam marrë me botu librin, disa herë kam kalu me korrigju, po e ka edi që vetë vetë ju lotë të më shkonin. Edhe më thoshte shoku, çka po ban bre, lene bre atë bre, mos sumer me atë libër, lene mo, po shet që po shqetësosh, jo, lene, po në një mënyrë, ajo ka qenë edhe zbrazja energjisë si me negative në letër. Akumulimin që e keni pasur gjatë gjithë kohës. Sa ka zgjat trajtimi zonja? Trajtimi ka zgjat prej janarit deri në fund të korrikut. Sa vite jam bë? 6 muaj. Sa vite janë bërë prej kure? 2016. 2016, dikun 6-7 vite aty. 2016, 2017 ne kam me 4 shkurte kemi themelu shoqatën, edhe sot e kësaj tite shoqata është aktive, ndihmon të gjithë pacientët. Po, sot keni pas edhe një aktivitet? Sot kemi pas edhe një aktivitet Race for the Cure Kosova 2022, që është edicioni i 4, për në Prishtinë është edicioni i 3, është në patronatin, është mbajtur në patronatin e kryetarit komunës Përparim Rama, edhe në organizimin e një shoqate Shliroj Cicat, kështu që ne jemi të ndarë shumë të kënaqur, kemi pas edhe mbështetës, gjë që tregohet edhe nëpër media, po gjëja më e rëndësishme e shoqatës është se shoqata Renesansa ka arritë që Kosovën të fusë në mesin e 32 shteteve evropiane me këtë Race for the Cure. Dhe më thonë, në tërë botën që mbahet Race for the Cure, Kosovën e njofi në përmes të Renesansës. Dhe më thonë,
në një mënyrë ne jemi si ambasador të Kosovës për pacientët e kancergjirit. Mandej e kemi shoqatën në Prizren Zyret që vinë mjek të ndryshëm, online bahen forumet të ndryshme, pacientët parashtrojnë pyetje, po unë e shoh një mangësi se pacientët e kancergjirit duhet ende të edukohen për smundjen e tyre. Sepse e shoh një marrin çdo njëna e merr smundjen se është e njëjtë me të gjithë. Siç tha doktori, varet prej diagnozës, varet prej moshës, varet prej të gjitha gjërave. Prandaj pacienti duhet të edukohet se çka po e pret. Çka po e pret? Edhe si do ta tej kalon? Për shembull, faza do të kalon. Për shembull, mua më ka dhënë shumë moral mjeku në Turqi, kur më thoshte, ti mos ke kancer, ti je shëruar. Edhe ajo ma jep ke mua një motiv. Po du me të pyet zonja Violeta, sepse e dim që kimioterapia më pastaj bën edhe ndryshime në pamjen e gjitha këto. Ju si i keni përballuar ndryshime që keni parë do thot në vetën tuaj? Po unë kam qenë para përgatitur. Megjithatë, kur e ke pa që po ndodhen? Jo. Jo, kam qene para pregaditun, e kam marrë perukën, e kam vnu, mjeku që jam operu me njëherë më ka drejtu ku munde me u pajis me proteza eksternale dhe me busaltera, dhe kështu që unë s'kam pas kur farë problemi, nuk më ka mundu asgjë, po kur kam pa pacientët tjerë, ajo mu më ka, ka dhimt. Më dhimt, sepse duan pacientët me qenë të fuqizume, të flasin, mandej pacientët gratë tona janë ende shumica janë që nuk punojnë, nuk kanë të ardhura. Edhe ato me njëherë mendojnë për se jonë bo bare familjes. Mm-hmm. Do të të është ekstra një mërzi, po, një stres tjetër në pacientin atë duhet. Mendojnë se jonë bo bare, bare familjes, jo. Ajo, këtu e shqecime që, po, që në fakt i flasin edhe në shoqata. Judhimet familja, oh, që ka kam bo unë, që familjes problem. Mm-hmm. Nuk është, ajo mundet me godit çdo ken. Por, familja është gjëja e parë që mbështet. Sigurisht. Se për shembull këtë Race for the Cure që e kemi neve, që organizojmë për të katërtën herë si e kemi organizuar, edhe kemi pas se shumica e antarve familjes, kolegët, shoqëria e gjërë, kanë ardhë me i mbështet pacientët e kancerit gjirit. Sepse pacientët e kancerit gjirit janë të veshur me bluza roz, dhe në ato momente, ato tregohen se janë shumë të fuqizuara, se janë njëna me tjetërën krah për krah, por e shojnë me majicat bardha, që janë rrethe për çark familjarët, dhe më thonë, na kemi mbështetësa. Plus, kur vinë edhe mjekët, vinë edhe personat publik, dhe më thonë, japin një motiv për të jetuar. Dhe më thonë, edhe vitin tjetër të takohemi. Edhe më dhonë kurajo atyre që janë duke u trajtuar, se edhe ju keni me qenë pjesë e jona, do të kalon sikur që kemi kalu. Por, është edhe një mesazh, se në Race for the Cure, neve çdo vjet japim edhe respekt atyre grave të cilët e kanë humbë betejën me këtë smundje. Prandaj, Race for the Cure ka një mesazh të gjerë. Prandaj, duhet të angazhohemi të gjithë edhe të marim pjesë në çdo Race for the Cure, sikurse që ishte sot. Po, këtë të djelë aktiviteti. Po. Doktor, është kimioterapia e vetme a mënyre trajtimit për personat me kancer? Apo ka dhe ndonjë loj trajtimi tjetër, dosha që mund tjetë më i letë se sa kimioterapia, sepse kemi dëgjue, kemi lexuar për shumë persona cilët edhe kanë refuzuar të marrin kimioterapi, për shkak të kanë zgjedhur shkojnë të jetojnë në përbjeshk, në përmale, për shkak të ajrit pastër, sigurisht kjo është një ndihmës ekstra për ta, por kanë zgjedhur këtë mënyrë ndoshta të trajtimit për veten e tyre, duke refuzuar kimioterapinë. A ka ndonjë trajtim tjetër përveç kimioterapisë? Metodat e trajtimit të kancerit, domethënë, normalisht dallojnë nëse në cilën fazë është zbulu. Po, në përgjithsi, dhe me thonë si trajtim bazë është kirurgia, operimi. Pas operimit, pas ta e mvarë, si shprej rezultatit histopatologik që neve e marmi,
Aty bën stadifikimi i smundjes dhe shqeqohet në cilin stad ose cilin fazë. Fazat e para ka nevoj për kemoterapi? Tashti, qëto është dalimi, dhe më thonë, kur është në fazën shumë të hershme, nuk ka nevoj që të mirët. Më thonë, i bëjmë disa analiza neve, të cilat i quim analiza hormon receptor, dhe nëse në ato analiza të regojnë pozitivitet të lartë, dhe më thonë, smundja së pacienti, atëherë nuk ka nevoj që të mirët kemioterapi, mirët vetëm një hormonoterapi, një tablet, ose, si trajtim tjetër është edhe rrezatimi ose radioterapia. Më thonë, edhe të kjo në fazat e hershme, ku ne i themi kuadrantektomi, kur heket vetëm një pjesë e vogël, dhe kur ta faktorët e rrezikut janë shumë të ulët, dhe me thonë, në këtë raste, ta shpëtemi në bazë të stadifikimit, mund të merret vetëm kjo nëse janë hormon receptor pozitiv, vetëm një tablet, mund të bëj vetëm më rrezatim, e cile është formë me lehtë, me mirë, me përballueshme, po kjo fal asaj, sepse është në fazët e hershme. Mirë po edhe kemioterapia është si terapi bazë, e cila ende për momentin, dhe me thonë, është në mjekësi si standart, si terapi të cilët nuk mund të me ikë. Në vendet me të zhvilluara, për shembull në Shtetet e Bashkuara, kur faza e tumorit është me hershme, ose kur masia tumorit neve i themi 2-3 cm, tani me ata e përdorin një metodë më të avancuar quhet IRT, intraoperative radiation therapy, që do të thotë heket tumori dhe në salën e operacionit është i vendosur aparati i rrezatimit i cili e jep një dozë të rrezatimit aty dhe pacienti pastaj s'ka nevojë për rrezatime më pastaj. Po kjo është tek këto fazat më të hershme dhe që përdoret vetëm në tek vendet e zhvilluara. Më thonë, ka mënyra të trajtimit, po standardi është bazë. Megjithatë, doktor, a është më lehtë e trajtueshme kanceri i gjirit duke marrë parasysh kancerët të tjera? Shumë më lehtë. Më thonë, mjekimi është shumë i sukseshëm. Sidomos në fazat e hershme, dhe më thonë, tashti me edhe me përparimin e mjekësisë, me përparimin e shkencës, me zbulimin e ilaçeve të reja të cilat përdoren, mund të themi që sidomos në fazat e hershme, kjo smundje vetëm se që trajtohet që pacientët jetojnë me vite mas që ka diskutim. Më thonë është një fatmirësisht prej të gjitha karcinomave, fatmirësisht prej të gjitha karcinomave, kjo e gjirit shkon, sidomos në fazat e hershme, shkon me letë dhe me mirë. Suksesi është shumë më i mirë. Doktor, po du me të pyetë edhe një pyetje, sepse zakonisht fokusohemi te kanceri gjirit te gratë. Mund t'ja takoj edhe burrat kanceri gjirit? Po. Është i shpesht edhe a është i trajtushëm? Statistika të regojnë 1.8 deri 1.10 gras murën të femrat. Dersa të këmensh kujt, tashti me që është bërë i fundit, publikimit e fundit të cilat kanë dalur këtë vit, është 1.870 dhe 1.100. Më thonë, një person meshkuj, në raport 1.870-1.100, ka rëzik që i bje dikon në 0.1% që 0.8%. A është le trajtu shumë si të grata, apo... Jo, fatkecisht të këmesh, kujtë din me qenë shumë agresiv. Ashtë formë, sepse edhe simptomatika, jo, simptomatika, edhe sistemi hormonal dalon pastaj dhe smundin e bënë pak ma agresive. Zonja Violeta, sa të ka ndryshu mënyrën e jetesës e gjithë kjo sfit, cilën jo e keni kaluar? Po, në fakt, unë them se kanceri i gjirit ka dhe një të mirë, se ta ndryshon edhe perceptimin për jetë. Unë jam bo ma egoiste, edhe nuk mërziten për gjërat të cilët nuk duhet të mërziten. Kështu që e shoh të gjitha gjërat me optimizëm, nuk mendoj gjdo ditë se si do të zgjohem, apo më dhem dikun, aspo më dhem dikun, po këtësej prej shtratit edhe falenderohem Zotit që jam në këmbë, edhe eci, veproj, vrapoj, kështu që jam aktiv, dhe më thonë, mu ma ka ndryshu jetën në kuptim të mirë. S'ka pas ndonjë me menë që ndonjë herë jeni dorzu? Jo, absolut. Dhe keni sa që nuk mundem? Nuk jam në tip që pesimist që dorzuam.
Kjo është ajo që ju ndihmon më shumë ti atyre. Më kanë ndihmuar, por edhe më kanë ndihmuar edhe aktiviteti për me ndihmuar e pacientëve të tjerë të shoqatës. Ajo shumë më mban moralisht, sepse në ditën e sodit ne vedim që pacientët e kancerit gjirit në përsa sfida kalojnë. Është i kushtushëm edhe gjendja pasoperative, është e kushtushme edhe gjendja në kemoterapi. Shumicën e rasteve ata ilaçet në duen të blenë, janë të zhgënjym që presin radhë në rezatim. Pastaj, ne dim se mjekësia ka përparu shumë, ilaçet të reja ka ndalë, duhet që shteti ynë të listën esenciale të ilaçeve të ketë, mos të ketë munges të banave. Unë e shohë në grup, çdo ditë pyesin, a ka, po shkoj me marë, a s'ka, s'po shkoj me marë. Më thonë, është një zhgënjim për pacientin. Pastaj shteti ynë duhet të mendoj edhe për një plan nacional të screeningut. Më thonë, ajo është një plan afatgjatë që do të na kushtoj neve shumë ma lirë se sa trajtimi që tha doktori. Më thonë, neve na duhet qeveria jonë të mendoj për këta pacienta, se deri më tash ne kemi kalu, pacientat e kancerit e gjirit kanë kalu 2 vite edhe në përmes të COVID-it, kanë pase ku janë tek janë. Në klinikën onkologjisë pacienti duhet të shkojë dhe të vizatohet tërë ditën për një kuti të tabletave. Pse të mos shkarkohet klinika onkologjisë, kur tabletat mund të marrin çdo kush në regionin e vetë. Mandi, gratë tona nuk... Këtë formë tjetër që përndarjes, në fakt, po. Gratë tona nuk vozisin vetë me shku me marrë. Duhet me marrë burin, duhet me marrë pushim, duhet me marrë fmiun. Më thonë, dhe më pasaj problemet tjera, problemet po lindin. Po. Sepse imi krejt minutat e fundit dhe po mundohem që ti përmbledhë gjitha këto, sepse kemi presion prej regjisë, regjia të lutem vetëm edhe një minut. Gjitha këto gra cilat kanë kaluar në për rrugën cilën ka kaluar zonja Violeta, qëfar duhet kënë kujdes pas operimit, pas trajtimit? Tjetë kjo edhe mesajit për gjithat. Se pare unë edhe për gjithaj zonjen, për kurajen që e ka, dhe normalisht që inkuraj të gjithat, të cilat jenë përballur me këtë sëmundje, që të jenë të motivuara më shumë për jetë, që të përballojnë shumë më lehtë dhe ta kuptojnë këtë si një diçka, si një sfidë që është e tejkalueshme. Do të thonë të besojnë tek personelisht ndërcor, normalisht edhe tek Zoti, dhe të gjitha së bashku kur mbledhin këto elemente, edhe tejkalimi është më i lehtë. Dhe se është tamam edhe vërtetuar kjo punë edhe votojse edhe shkencëtarisht sepse kur nuk ke stres, kur nuk ngarkohesh shumë dhe kur e merr më shumë me sportivitet, e rritet imuniteti. Mundësia e rritjes imunitetit forcimi i imunitetit e rrit edhe aftësinë mbrojtëse të organizmit dhe më këtë e lufton edhe smundjen dhe arrin mjekimin e duhur. Zonja Violeta, faleminderit shumë që pranove me nda për emisionin tonë dhe për gjitha ato gra cilat janë duke luftuar me kancerin e gjirit, se si duhet kemë vullnet, si duhet t'jenë motivuara që ta kalojnë sa më letë këtë sfit me cilën i ka ballafaquar jeta. Po, unë në fund kisha dashur edhe diçka me thënë, këshilloj të gjitha femrat të bëjnë vetë kontrol, sepse shëndeti i tyre qëndron në gishtat e tyre. Edhe të shkojnë të bëjnë parandalimin, të zbulojnë sa më heret, sepse sa më vonë që zbulohet është fataliteti ma i madhë, kështu që vetëm kontrola, kontrola, kontrola. Faleminderit shumë për kontributin e juaj në këtë temë. Shumë faleminderit për gjitha informatat dhe këshillat e juaja. Të ndëruar miq, folëm kështu për muajin tetor, muajin ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit dhe shpresoj që të gjitha ato gra të cilat janë të prekura nga kanceri i gjirit ta kalojnë sa më lehtë këtë sfidë në për të cilën i ka përballur jeta. Faleminderit shumë që na ndoqët, paqet, një vikend të mirë.